Mënënd shtator edhe qerdhet e Gostivarit fillojnë me punë. Të gjitha 8 objektet, 4 qerdhe dhe 4 qendra për edukim të hershëm fëmijëror, janë dezinfektuar dhe janë gati për të pritur fëmijët. Arbena Aliu, zëvendës drejtoreshe qerdheve të Gostivarit, bëri të ditur se grupet e fëmijëve do të organizohen në atë mënyrë që tek fëmijët deri në 2 vjeç do të ketë më së shumti 6 fëmijë, derisa tek më të rriturit deri 15 fëmijë. Dhe prioritet për regjistrim do të kenë ata fëmijë që u punojnë të dy prindërit ose fëmijët me një prindër. Për momentin mendojmë se jemi të gatshëm, vetëm dje kishim parë gjeni dezinfektim në të gjitha objektet. Pikë së pari është më rëndësishme, pasi i qerdhet nuk kanë punuar 15 ditë gjash. Tash jemi duke u përgatitur nga kapaciteti i përgjithshëm, qerdhet që mund të kenë 750 fëmijë, tani për momentin sipas protokoleve ministria që na ka dhënë, do të kemi vetëm maksimum 321 fëmijë në të gjithë objektet. Do me thënë, në Qegran që kemi objektin, këtu në Lulishtën, Pranverën edhe të Bledza. Pasi preministrije si pas protokolleve, fëmijët që kanë moshën prej 9 mujë deri 2 vjetë, duhet kenë maksimum në grupë deri 6 fëmijë, kurse prej 2 vjetë deri 6, maksimumi është 15 fëmijë. Duhet të cekë më rëndësishme ose primare kanë vetëm ata fëmijë, do me thënë grupi që ka pas nga 45 fëmijë, tani do të ketë 15 fëmijë, prioritet kanë ata fëmijë që i kanë të dy prindët e punësut, edhe fëmijë që janë me një prindë. Kështu që ata prindë kanë sjellë vërtetime këtu te na, do me thënë janë të mbulur dhe me njerë me 9 shtator mund të fillojnë në qerdhe. Hapsirat dhe oboret e qerdheve do të dezinfektohen regullisht edhe në të ardhmen. Çdo i punësuar do të ketë pajisje mbrojtëse personale dhe termometër, me të cilin çdo fëmijë gjatë hyrjes në objekt do t'i mate temperatura. Dhe pranimi i fëmijëve në qerdhe do të kryhet në çdo 10 minuta, me praninë e njërit prind, i cili është i detyruar që të mbajë maskë mbrojtëse. Do të kemi çdo herë në pranim, do të ketë person adekuat për matjen e temperaturës, dëshënohet çdo ditë sa është temperatura e fëmijut, jo vetëm në mëngjes kur bëhet pranimi, por matjat bëhet edhe 3 herë tjera veç asaj gjatë gjithë tërë ditën. Nëse temperatura të fëmiju ose të i punësuari, pasi edhe të punësuarve du matë temperatura, është më shumë se 37, me njëherë jepet fëmiju prindit prap, edhe i punësuari kthehet prap në shtëpi, dhe me thanë, me temperaturë më të lartë se 37 nuk do pranohet. Mjetet e dezinfektuese çdo herë do ketë, prindët do të jenë në distancë, duhet një prind të sjellë fëmijët dhe atë të jetë me maskë, edhe të punësuarit do jenë çdo herë me maskë, nuk do punojnë pa maskën në fytyrë. Ali u thotë se rregullat e reja do ta vështirësojnë punën e tyre. Megjithatë, do të japin maksimumin për mbrojtje të shëndetit të fëmijëve dhe personelit. E kemi pak si vështirë, pasi në pyetje janë fëmijët. Nuk dimi, shpresojmë se me masat që i kemi, ne mendojmë se do arrim deri diku, pasi është vështirë, pasi në përgrupe dhe fëmijët duhet më i parë, si është më i adaptimi, duhet të mësojmë në atë mënyrë që mos të afrohen shumë afër njëri tjetrit, si kjo është një gjë pak e rëndë për ne, sidomos për mësuesët. Bashkësot kishim një takim me të gjithë personelin, u atreguam protokollet që janë të sjellura për ministrinë. Pak është e vështirë, pasi në dyshemë edhe të pison, të pika nuk duhet të ketë, a fëmijët lojra të lira si zakonisht, pak do jetë vështirë për të funksionu, mendojmë se do ja dalin. Aktualisht në qerdhet e Gostivarit ka 100 të punësuar, ndërsa së shpejti pritet të filloj me punë edhe qerdhja e re në fshatin Banjice Poshtme, ku do të punësojnë edhe 10 persona. Ndryshe qerdhe që ndrojnë të mbilura që mbi 5 muaj për shkak të pandemis nga COVID-19.